studentët që janë brenda kërcënohen me numra, të ndryshëm kërcënohen nëpër rrjetet sociale ose denigrohen si personazhe. Vajzat dhe djem merren në orët e vona të natës në telefon dhe kërcënohen për të dalë nga ngujimi. Nuk besoj se pedagogët do bëjnë një lëvizje të tillë që të shkojnë tek Petronini, sepse tu janë student, ka dhe studentë tyre që janë këtu. Cila është zgjidhja? Zgjidhja është të ndajmë studentët disa të nënës, disa të njerëkës, që kjo zgjidhje po jepet. Duke qenë se gjendja është emergjente, ne vendosim dhe bashkë me konsultimin me rektorin që të dërgojnë një kërkesë për një mbledhje jashtë radhës së Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës, sepse jemi në një situatë anormale, të jashtëzakonshme që nuk është parë më parë. Dhe gjitha kjo situatë nga vjen. Studentët mendojnë këto që janë ngujuar, ato që vazhdojnë bojkotin nëpër shtëpi, mendojnë që vjen nga ligji jashtëzimit të lartë. Dhe kërkesa jonë është shumë e qartë. Kërkojmë që Senati Akademik të Universitetit të Tiranës të dalë me një vendim tani më. Jemi para një dy rrugëshi. Ose është me studentët dhe të mbajë qëndrimin kundra ligjit të arsimit të lartë dhe të fillojnë procedurat për hartimin e ligjit të ri në arsimin e lartë ose amendimin e këtij ligji në ato pika që prekin autonominë dhe që prekin cilësinë e arsimit të lartë, ose të dalë dhe të jap një zgjidhje që të ta mbyllë këtë protestë të rektori ose dekani ose kushdoja. Nëse rektori vendos ta mbyllë këtë protestë, ne studentët kemi mundësitë tona që i kemi marrë parasysh dy tre alternativa të tjera për ta çuar për të dhënë një frym tjetër, për të dhënë një fytyrë tjetër ose një drejtim kësaj proteste.